Festa e Fitër Bajramit, kësaj dite të shënuar për besimin musliman, është transmetuar drejt për drejt nga RTSH Korça. Në një lidhje Skype nga tereni, është transmetuar falja e namazit nga xhamia e Ilias Bejmirahorit, duke përcjell emocionet e çdo besimtar, si një prej festave më popullore që presin gjithë grup moshat. Fitër Bajrami përcjell gëzim në zemrat e besimtarve, ndërsa urojnë mes tyre pas një muaji, gjatë të cilit kanë zbatuar urdhrin e Zotit për agjërim. Ligjërata e kësaj dite është mbajtur nga myftiu I Korçës, Ledian Çikalleshi, I cili përveç se ka përcjell urimin e rastit, ka shprehur falënderimin për këtë transmetim të drejtë për drejtë nga kjo xhami, ku falën qindra besimtarë të qytetit të Korçës. Zotë, unë duhet t'ju falenderoj në të veçantë për punën tuaj, për pushimin tuaj, duke ardhur që në 5 të mëngjesit tek xhamia, duke sjell ekipin tuaj të gazetarëve për të përcjell atmosferën e festës së Bajramit. Duhet falenderoj sepse besimtarët e Korçës këtë vit ndjehen më të plotësuar. Vitet e kaluara jo se nuk ka pas ndjeshmëri për besimin, por pjesa e transmetimit të atmosferës në Korçë për një besimtar të Korçës është mjaft e rëndësishme, sepse në Tiranë një besimtar edhe mund të shkojë edhe mund mos shkojë. Ai shikon bukur, por ai ka nevojë të shikojë imamin e qytetit, ose në qytetit, ligjërimin e qytetit, të shikojë xhamin e vet. Dhe për këtë që e mundësuat e bët pranishme për besimtarët e Korçës, për këtë unë duhet t'i falenderoj në mënyrë të veçantë. Ju edhe stafin tuaj, ekipin tuaj që me përkushtim u përpoqën që në mëngjes me disa kamera, me disa plane të ndryshme që të përcjellin atmosferën. Ndërkohë në Radio Korça është transmetuar një emision dedikuar kësaj dite të shënuar, ku mbi rëndësinë e saj dhe mesazhet që ajo përcjell, si begatia, paqja e mirësia ndaj njëri-tjetrit, ka folur imami I xhamisë Ilias Bejmirahorit, Redin Latollari. RTSH Korça ka qenë në transmetim live edhe nga profili I saj në rrjetin social Facebook, ndërsa e gjithë platforma ka qenë drejt për drejt duke përcjell emocionet e kësaj feste.